shumë mirë që ike, sepse ai është idiot komplet. Do fillojmë tani? Fillojmë tashi. Prej vërteti? Prej vërteti. Mirë mbrëma dhe mirë se keni ardhur në Portokalli. Mirë mbrëma. Mirë se keni ardhur. S'kemi. Sa mirë ti drejtosh ti Salsanën. Tani të nderuar zonja dhe zotrinj, në drejtimin tim. Po prit njërë, mo prit. Të mbrëmje. Po avashë çik ma unë i pari këtij vendi. Po vdiqe për tu bërë çik kryeministër Oterbar, se edhe para të herësh këtë the, dua të bëjmë kryeministër. Unë? Kam thënë do të bëjmë kryeministër? Po ti e ke thënë. Unë kam thënë këtë? Po more? Kam thënë do bëjmë kryeministër? Si jo, ndali merin tani. Po, edhe mund të bëjmë ne, pse sa të keq e ka? Bëjmë kollaj fare, bile. Ashtu është. Kollaj fare. Kollaj fare, mendja kokër gruri është rëshket, e merr Arabeli e çon në mal. Po vërteta merr mendja ty se mund bëhesh kryeministër more. Muj mjafton ca premtime, njerëzit janë, ja, do ta bëjmë një provë. Po ta shohim mirë, ha. Të nderuar motra vëllezër, për gjithë punojësit, unë ju premtoj që do t'ju jap jo vetëm rrogën e 13, po do t'ju jap rrogën e 24. Po. Do punoni një vit dhe do paguoni sa për 2 vjet. Dakord jeni? Premtimi dytë, për gjithë ju familje që nuk paguani dot energjinë elektrike në dimër. 6 muaj do t'ju çoj jashtë shtetit në përvendet ngrota, të rinj atje të kënaqeni. Ho. Do t'ja bëj unë këtë. Jeni dakord? Dakord. Premtimi tretë, për gjithë ju që mendoni që mjekësia nuk do t'jetë falas. Falas do t'jetë. Madje të gjithë pacientëve smur, unë do t'jap një çek të bardhë. Mbusheni me sa lekë të doni dhe kur të shëroni, prishini si të doni lekët. Dakord jeni? Premtimi 4. Arsimi, jo vetëm që do t'jetë falas, por ju të dashur student, unë do të paguaj, do t'ju jap juve nga 500 euro në muaj t'i keni për lek xhepi. Dakord? Si prishni si të doni. Jeni dakord apo jo? Faleminderit, të se bëra kështu. Wow, kjo është Ja, unë bëra smershme. kryeministër, mjaftoj, kaq. I beson vërteti këto që thua apo jo? Si besoj, më? Si dojmë bashkë këto premtime që i dhe popullit? Të kushta që dojmë vaj premtimet unë? Bëjmë kryeministër unë, pasaj i tregoj të gjithëve derën e Lemes. Kush është dera e Lemes, se nuk e njoh këtë Lemen? Nuk e di kush është dera e Lemes? Dera Burgut. Edhe flasin po duan pasaj. Jo, dakord, i tregon ti derën e Burgut, po do ngrihet pasaj elektorati në proteste dhe tak të rëzon të nga pushteti në moment. Rëzon mua, po punë e madhe. Unë u bëra kryeministër, në histori hyra, pasaj vi prapë e kthejmë Portokalli. S'ka si gjithë keqe. Po kur të vish ti? Të lutem. Është fare e thjeshtë Neda, kështu që... Po kur të vish ti nuk do t'jem unë. Prandaj sa jam unë, numrin e radhës do t'a drejtoj vetë.